Falni, sinjorita, po juve ku këndoni? Aktualisht nuk këndoj asgjëkundi. Ke mbaruar që për kanto? Po, po kush ka studiuar për kanto tani ditët e sotme? Gjithsesi ato kanë zërin. Indri. Ta themi midis nesh. Po, kush është pak më e bukur, kush ka gjoksin më të madh? Pastaj, ça ka gjoksi i ndonjërës më shumë se gjoksi im? Ë? Can't leave. Se kam qenë pak e sëmurë profesor këto ditë dhe nuk jam mirë dhe vokalisht, se e ndjej dhe vetë, kështu që Po po diçka shqip. Ato do thoja më mirë. Këtë edhe? Këtë të fundit. Pa. Pa. Ja. Ja. Erdhëm. Si ta shpjegoj, muzika është diçka shumë abstrakte, din, është arti më abstrakt. Në qoftë se ti nuk ke të lindur diçka, sidomos sikur nga një tek 100 Po. 5 pikë minimumi talent i lindur, pastaj do një punë të madhe dhe arrin gjithçka. Gjatë Zhoriku. Ashtu them edhe unë që duhet punojmë. Mos mendo që ke me maje, nuk i bihet pianos me... Me thonë, ti the që do shumë punë. Po nuk e di a je dakord ti të punojmë. Mm? Një minutë, një minutë, një minutë. Nëndetësja 104. Ktheu në bazë. Është urdhër. Ja. Ba, e kemi një dhënë?